Muhammedun Rasulullah. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta, më të plota që i përkasin madhështisë Tij. Zot, Ty të qofshim falë, ja Allah, për çdo mirësi e për çdo begati që fale e dhurove. Na fal e na mëshiro, ja Allah, Ti je më i madhi falës. Shtoje mirësinë edhe begatinë Tënde për gjithsecilin prej nesh, ja Allah, Ti je dhuruesi i mirësive dhe i begative. Dëshmojmë se i vetmi që me të drejtë meriton adhurim askush tjetër përveç Tij është vetëm i Vërteti, Allahu xhelleshanuhu furnizuesi dhe dhuruesi i gjithçkaje, krijuesi i gjithçkaje. Dëshmojmë se i dashuri i zemrave tona Muhammed Mustafa alejhi salatu ue selam ishte robi dhe i dërguari i Allahut o Zot, dërgoji atij salavatet dhe selamet tona si më i madhi profet më i miri njeri atij familjes tij të pastër, shokëve tij të nderuar Zot fali mëshiroji begatoji të gjithë besimtarët dhe besimtaret që me shumë shpirt e me shumë përkushtim ndjekin rrugën e tyre ja Allah sa të ketë jetë në këtë dynja. Sot me lejen e Allahu xhelleshanu ndalemi tek një histori që e tregoi Zoti xhelleshanu në Kur'anin famëlartë. Histori të cilat i tregoi Zoti në Kur'an që janë plot me dobi edhe me mësime dhe subhan Allah. Imagjino, ka ndodhur mijëra vjet përpara dhe kur i sjellim neve sot që i trajtojmë, me të vërtetë ka mësime dhe ka dobi sepse Të njëjtat probleme që kanë pas njerëzit, natyra, karakteri njerëzor, atëherë edhe sot neve i shofim që janë aktuale. Bëhet fjalë për atë që Allahu xheleshanu e përmendi në kohën e një profeti të madh, Musës alejhi selam. Inne Karune kane min kaumi Musa febega alejhim. Me të vërtetë Karuni ishte prej popullit Musait, ishte nga njerëzit e tij të afërm, thuhet ishte djali i xhaxhait tij. Ama ai i tradhtoi. Ai i tradhtoi pra Beni Israilët, popullin e tij, dhe punoi kundër interesave të rrugës drejtë, kundër rrugës Allahu xheleshanu, po edhe kundër interesave të popullit të tij. Ai u shit për të mira materiale. Thuhet se ishte nga njerëzit më të dijshëm me dijet e me dijet e Teuratit. Dhe për nga shtjellimet që bënte, Edhe për nga dija që kishte, i thonin El Munewwer, i ndriçuari, i iluminuari, subhanallah. Sepse ishte shumë i dijshëm, madje thuhet se Musa alejhi selam e kish marrë me vete kur mori 70 vetë të zgjedhur nga populli i tij që do të shkonte takimin me Allahun, pra ishte ky një prej atyre 70 njerëzve më të dijshëm të popullit Musait alejhi selam. E la besimin e sinqertë. E ne kur e tregojmë sot historinë që mund të ketë ndodhur në harkun kohor prej 100 vjetësh apo prej 80 vjetësh, imagjino se çfarë na duhet ne për 15 minuta të tregojmë pra esencën, të tregojmë tregojmë detajet më të rëndësishme, nuk mundemi neve sado të përpiqemi. E Allahu xheleshanu e përmblodhi këtë histori në dy faqe të Kuranit pothuajse. E na tregoi Zoti xhelleshanuhu se ky njeri avash avash gradualisht duke u tërheq nga të mirat materiale, duke mos e pastru zemrën e tij, duke mos i kërku falje Allahu xhelleshanuhu për zullumet, për pisliqet, për mëkatet, për gjynafet, duke mos e ndihmu veten e tij që të shkojë tek e mira dhe të rrijë tek e mira me mundësitë që i fali Allahu xhelleshanuhu se ishte nga njerëzit më të pasur që ka pa historia e njerëzimit. Porse filloi nga pasioni që kishte për pushtet dhe nga etja që kishte me bo zullum, subhanallah, filloi edhe ato të mira që i fali Allahu xheleshanu t'i përdori për keq, për në rrugën e të keqes. E Allahu xheleshanuhu neve na tregon edhe na thotë wa ataynahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Neve i dhamë aq shumë pasuri, imagjino, nuk tregon tonelatat e arit që kishte, por thotë çelësat e depove dhe të pasurive të tij duheshin një grup i madh burrash që t'i mbanin, pra një çelës është sa një gisht dhe kishte një thesar për atë çelës. Thuhet duheshin 40 mushka që të ngarkoheshin vetëm çelësat, jo pasuria, çelësat e pasurive. Gjithë kjo pasuri e madhe, gjithë kjo mirësi e madhe që i fali Allahu xhelleshanuhu. E ne si besimtarë e dimë se pasuria që fal Zoti xhelleshanuhu është vetëm një mirësi. Nëse e përdor për mirë, ke gradë të mëdha tek Allahu xhelleshanuhu. E nëse e përdor për keq, ajo të bëhet sprovë dhe ajo të bëhet pra zullum dhe të bëhet ngarkesë në ditën e gjykimit edhe të zhyt edhe më shumë para Allahu xhelleshanuhu. Allahu na rujt. E imagjino Kur i thonin njerëzit edhe i thonin popullit i tij, i thoshte Musa alayhis salam, la tefrah, inna Allaha la yuhibbul farihin. Mos u vetëpëlqe. Mos u mos u deh nga vetëpëlqimi, sepse Allahu xhelleshanu nuk i don ata të cilët janë mendjemdhenj dhe i pëlqen vetja. I duket vetja më i afti, i duket vetja më i miri. E Allahu xhelleshanu na tregon neve se ky njeri pra ishte aq i dijshëm, siç thuhet në disa tefsire të Kur'anit, saqë kishte edhe dijen me i kthy objektet e tjera me i kthy në flori, atë që diskutohet sot. Që kanë arrit shkenca moderne me e bën sasi të vogla dhe me mund të madh, thuhet që ky njeri në kohën e Musait alayhis salam e ka pas zotru këtë dije. Dhe i pat hap Allahu xhelleshanuhu një mundësi dhe një dije të madhe që edhe të bënte mirë, edhe të ishte pra dikushi me veprat e mëdha që mund të bënte. Kale innema utituhu ala ilmin indi. Unë gjithçka që e kam nuk e kam prej Zotit, po e kam nga aftësia ime, thoshte. Allahu na rujt. Allahu na rujt kur njeriu fillon edhe mendon se çdo gjë e ka nga vetja e tij, e ka në sajë të atributeve të tij, e ka në sajë të aftësive edhe të mundësive të tij, se është i shkathët, se është më i zgjuar se të tjerët, se është më i mirë se të tjerët. Ndërkohë që ka të tjerë që punojnë më tepër, mund të jenë edhe më të zgjuar, subhanallah. Allahu xhelleshanuhu e ndan riskun edhe i jep Gjithsecilit atë që ka caktu Allahu xhelleshanuhu. E ne e dimë shumë mirë se pasuria nuk është kriter. Sepse Allahu xhelleshanuhu pasurinë ia dha edhe atij që është besimtar, edhe atij që është njeri i mirë, edhe atij që nuk është besimtar, edhe atij që nuk është njeri i mirë, Zoti na rujt. E sikur të kishte qenë kriter pasuria, pasha Allahun s'ia jepte Zoti xhelleshanuhu atyre të cilët nuk besojnë ose atyre të cilët nuk janë njerëz të mirë. Porse, kriter është ndershmëria, kriter është të jesh njeri i mirë, kriter është të jesh besimtar i mirë. E besimin e mirë dhe vlerat Allahu xhelleshanuhu ia dha atyre të cilët do me i ngrit edhe do me i nderu. Elhamdulillah. E Zoti xhelleshanuhu thot febega alejhim. Ai u kthye kundra popullit të tij duke punu, jo vetëm kundra popullit, po edhe kundra orientimeve të Zotit xhelleshanu. Allahu xhelleshanu kishte plane, i pat premtu Beni Israilve t'i çonte në tokën e premtuar, me Musën alejhi selam, me një nga profetët më të mëdhej. Sa më e madhe të ketë qenë përballja me dikë pra prej diktatorëve ose zullumqarëve, e ndonjë profeti aq më i madh ka qenë edhe profeti që ka dërgu Allahu xhelleshanu. I shkon Karuni Musës alejhi selam dhe i thotë, Si ka mundësi, thotë, të vjen profecia ty, thotë, ndërkohë që unë kam kaq shumë pasuri e nuk më zgjedh Allahu mu? Sepse mendonte se kishte bo pasuri dhe duhet ishte ky i zgjedhur prej Allahut. Dhe këtu neve kthehemi prapë te ajo që pasuria nuk është kriter, subhanallah. Ajo tregon diçka, po nuk është kriter. Si ka mundësi që Harunin e bëri zvendësin tënd, ndërsa unë edhe sa duhet të pres që unë ta drejtoj popullin tim? E me, me, meqenëse mua nuk më ka zgjedh Zoti dhe nuk jam unë profeti që duhet ishte, pretendonte ky, dhe nuk më bëri Zoti as zëvendësin tënd siç bëri vllain tënd Harunin, atëherë unë punoj kundra. Subhanallah. Dhe të gjithë pasurinë e tij e vuri në shërbim, bëri pakt me faraonin, me zullumqarin e kohës, me zullumin, me zullumin më të madh, me diktatorin më të madh. Imagjino se ç'pakte mund të kenë mbyll, unë t'jap dorë, unë të ngrej, t'jap punë, t'jap gjitha, ça të dush ti. Vetëm këtij të Musës që po më kërcënon mu pushtetin tim, t'ia presh këmbët edhe t'ia presh rrugët. E imagjino, përpiqeshin herë pas here me politikat e tyre zullumqare. Por vjen një moment që Musa alejhi selam ishte ngritur para popullit të tij dhe po i fliste për ditët e Allahut, po i fliste për begatitë dhe të mirat e Allahut, po i fliste për atë që i premton Zoti xhelleshanu, po i fliste për ditën e gjykimit. Edhe aq shumë po i fliste saqë zemrat po prekeshin e dikush prej tyre lotonte. I fliste Musa alejhi selam prej Allahut xhelleshanuhu. E zemrat kishin nevojë për ushqimin shpirtëror edhe po thithnin ushqimin shpirtëror aty pare siç ishte në këtë vëmendje pra populli Musa alejhi selam plot ngrihet një vajzë dhe fillon duke duke ulërit edhe duke duke qajt me të madhe qan me të madhe edhe ulëret thotë kjo thotë është padrejtësi derisa tërhoqi vëmendjen e të gjithë pranishmëve pra ishte një inskenim ishte një skemë prej skemë zullumqari. Dhe thot Musa alayhis salam, hajde thot o motër, thot afrohu, thot ça problemi ka? Thot si mër ça problemi ka, thot mër, thot. Nuk të vjen turp thot që del përpara të gjithë njerëzve, subhanallah. Nuk të vjen turp thot del para gjithë njerëzve ndërkohë që ti ishe që bëre imoralitetin me mu mbrëm thot. E më ke keqtrajtu, e më ke bo, e më ke ashtu ngeli Musa alayhis salam. Vetëm këtë s'e kishte mendu najherë që mund dilte dikush pikërisht në këtë moment që po fliste për Allahun, domethënë, imagjino ku shkon e keqja me të prish imazhin, me të prish figurën, me të prish të gjitha, me të sajue, me të shpif, vetëm që mos të heci rruga Allahut. Dhe ai që kishte dhënë paret për këtë punë ishte Karuni, duke i shërby faraonit edhe shejtanit mallkum, duke godit profetin e Zotit, nga epshi që kishte për pushtet vetë, edhe nga dobësia që kishte për të mirat materiale, se donte me qenë dikushi para gjithë njerëzve, subhanallah, e përdori për keq, edhe e çoi shejtani pra i mallkum, Zoti na rujt. O vëllezër, nëse ju fal Allahu xheleshanuhu mirësi, nëse keni një mundësi, Nëse ke i laps që shkrun edhe të nigjohet fjala, nëse ke i dritare që ti mund të flasësh edhe të nigjohet fjala, nëse ke pasuri që mund ta përdorësh, përdore për hajër, jo për keq. Mos e përdor për keq, sido që të vijë puna, më mirë qëndro ke haku, qoftë edhe kundra vetes tate, sesa t'i bësh qefin shejtanit mallku e, e të hidhrosh Allahun xhelleshanuhu. Vallahi. E çohet kjo vajza duke shkul flokët e duke shkul faqet e duke bo skena nga më të ndryshmet. Musa alejhi selam ça mund të thoshte? A bote punë fjala aty shiko se ti po gënjen se s'po thua si ça mund të thoshte? E kuptoi që ky ishte moment sprove. Atëherë i thot, i thot mirë thot, dakord, do ta sqarojmë këtë. Do ta sqarojmë këtë gjë thot. Vetëm thot më le thot të fal dy rekat për Allahun tim. Ça do bote, kujt mund t'i kërkote ndihmë dhe kujt mund t'ju mbështeste përveç Allahut xheleshanuhu? E kuptoi mirë se Allahu xheleshanuhu e kishte dërgu për një mision të madh. E nijetin e dite mirë me veten e tij se e kishte të pastër. I kishte vonë objektivat e veta me punu për Allah dhe me e vonë jetën në shërbim të Allahut xheleshanuhu. Dhe i drejtohet Allahut të madh dhe i thotë, o Zoti im, thotë, te ty jam mbështet, thotë, nuk kam ça të bëj, ty ta kam lënë dorë, o Allah. Nuk ishte shumë, pra nuk deshi shumë, sa të mbaroi faljen, e ngrehet edhe i thotë, të kërkoj, thotë, në emër të atij që ka kriju qiejt edhe tokën. Ja ku janë gjithë njerëzit, thotë, në emër të atij që ka kriju qiejt edhe tokën, thotë, a unë, thotë, kam qenë ai, thotë, që po fol, që po thu. Subhanallah, kush i ka në dorë zemrat? Kush i ka në dorë shpirtrat? Kush e bën njeriun me fol ose kush ja merr të folmen? Kush ja bën njeriun me pa? Kush e bën njeriun pra që që të jetë njeri i mirë ose ta orientojë tek e mira? Ose sikur të dun e gjithë bota me të bo keq, po nuk ta ka caktu Allahu xheleshanu, nuk ka për të ndodhë. Sikur din, sikur të dun gjithë bota me të bo mirë, me të ngrejt e me të majt peshë, po s'ta pat caktu Allahu xheleshanu, nuk ndodh. E subhan Allahil adhim ja ndron Allahu xheleshanu zemrën gjithë njerëzit siç ishin tha jo tha ti je i ndershëm tha por se unë tha u bëra pjesë thot e një skeme thot dhe u përdora thot nga Karuni thot ka pagujt thot tonelatat e florive ka pagujt thot thesaret e tij thot vetëm për këtë skemë thot që me të prish punë ty doli në pah e vërteta e lus Allahun xheleshanu të na fali të na mëshirojë amin. Në këtë moment Musa alejhi selam I kërkon Allahut xheleshanuhu dhe i thotë me një dua dhe me një lutje, O Zot, thotë, o Allahu im, Ti, thotë, i dhe Faraonit, thotë, edhe njerëzve të tij zullumqarë, bukuri edhe pasuri prej kësaj bote. Domethënë nuk e kishte ndi najherë më shumë se sa këtë radhë, se e kishin luftu, e kishin e kishin sulmu nga të gjitha anët, po si këtë radhë, kaq skemë e djallëzume edhe shejtaneske nuk kishte ni najherë. Dhe i drejtohet Allahut dhe i thotë, O Zot, i dhe pasuri pa fund, pushtet pa fund. O Allah, përmbysja pushtetin faraonit edhe njerëzve të tij, ja Allah. Derisa të shikojnë dënimin tat, o Allah, sepse po e përdorin mirësinë edhe begatinë tate me luftu fenë tate, me luftu të vërtetën, me luftu fjalën tate, profetin tat, njerëzit e mirë dhe besimtarët, me përhap të keqen midis besimtarëve, o Allah. Ndërsa Karuni dilte, siç thotë Allahu xheleshanuhu në një paradë të madhe para popullit të tij. Paradë e madhe, nuk dite ku fillote, nuk dite ku marote, nuk u shifte fundi dhe fillimi. E njerëzit që ishin njerëz të thjeshtë, shtresa e mesme ose e varfër, shikonin me admirim të madh ata të cilët s'ia kishte ndriçu Zoti zemrën dhe me e kuptu që nuk ke ç'e do pasurinë edhe nuk i ç'i do të mirat kur nuk ka fal Allahu xheleshanuhu mirësinë e shpirtit edhe dritën e zemrës. E shifnin Karunin që dilte duke duke u paraqit përpara popullit si një gjë e madhe, do të m'u fry me zor me pasurinë që kishte. Edhe thonin njerëzit të sprovum, të tërhequr nga mirësia që dukej në thojza pra dukej në pamje të parë që kishte Karuni. Thonin Wejke enne Allahe jebsutu rrizka li men jeshau ve jekdir. Thonin, Allahu thot e jep ka rrizkun atij që dëshiron dhe e përcakton Zoti xhelleshanuhu. Ju ka dhonë Karunit një pasuri e madhe, innehu ledhu hadhin adhim, ka një fat të madh. Edhe dëshironin ah sikur të ishim edhe neve në vendin e tij, për nga madhështia, edhe për nga pasuria, edhe për nga mirësia në dukje. E Allahu xhelleshanuhu siç thuhet në Kur'an, ja ka hap tokën, subhanallah, me gjithë pasuri e me gjithë pallate. Allahu e ka fundos mrena me gjithë pasuritë e tij që kishte, edhe me gjithë pallate, edhe me gjithë dijen që kishte. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams. Ata të cilët dëshironin të ishin si ai dje, ndërkohë që njerëzit e mirë i thonin mos u dre, mos u mos u mashtroni, edhe mos shkoni mbas këtyre njerëzve të cilët duket sikur kanë ndikim e sikur kanë pasuri dhe sikur kanë pushtet, sepse janë rrugë jo të mirë. Nuk ja vete njeri veshin. Ore shifni ke hajri ke mirësia, nuk ja venin veshin. Mos shifni ke pislliku, nuk ja venin veshin. E kur ndodhi kjo, që Allahu xhelleshanuhu ju përgjigj lutjes Musait alayhis salam. Kur ndodhi kjo, thonin wejke enne Allahe jebsutu rrizka li men jeshau min ibadihi wa jekdir. Wow, siç themi neve, wow, duke u habit dhe duke u bo pishman. Allahu ja jep ka pasurinë atij që dëshiron. Wejke ennehu la juflihu dhalimun. Wow, nuk bokan hajër, thot zullumqarët, subhanallah. I ka dhënë Allahu xhelleshanuhu shembuj, duke dash me tregu që ishte mashtrimi më i madh, që njeriu mund të ndjejë me veten e tij që çdo gjë e ka në sajë të aftësive të veta, po vetëm mirësi prej Allahut, asgjë tjetër. Ai që thoshte, E kam në sajë të dijes time, në sajë të dhuntive të mia, ku e ke? Ku shkun dhuntitë edhe dija e tij? Pse nuk e rujtën nga dënimi i Allahut xhelleshanuhu? Sepse pasuria, edhe fuqia, edhe ushtria, as faraonin nuk e rujti, as Karunin nuk e rujti, edhe askënd nuk e run, kur vjen dënimi i Zotit xhelleshanuhu edhe përfundimi i zullumqarëve. E Allahu xhelleshanuhu thotë, Tilke darul akhiretu nexh'aluha lil-ledhine la juridune uluven fil ardi wa la fesada. Ajo atje, sikur me, sikur me u duk me sy, pra e tregon Allahu xhelle, e keni shumë afër, ja ku është atje. Është banesa e ahiretit që pret ata të cilët nuk dun që të bëjnë pra mendjemadhësi dhe me bo shkatërrim dhe me bo zullum në tokë. Wal aqibatu lil muttaqin dhe përfundimi është për njerëzit e devotshëm. Vëllezër të nderuar, unë e lus Allahun xhelleshanuhu që neve të na orientojë gjithmonë tek e mira. E lus Allahun xhelleshanuhu që neve të na zbusi zemrën dhe shpirtin me njëri tjetrin, po edhe të rrimë gjithmonë tek e mira, mos mos anojmë te e keqja kurrë. E lus Allahun xhelleshanuhu që të na i heqi Zoti smirat, inatet, Na i heqi Zoti xheleshanuhu urrejtjet, përçarjet, na i heqi Zoti xheleshanuhu nga zemra, të na e pastrojë zemrën nga çdo gjë që na dëmton neve dynjanë edhe ahiretin tonë. Më ka bo përshtypje një hadith shumë i bukur i Profetit alejhi salatu ves selam, që ta mbyll fjalën time. Thotë, siç transmetohet tek Imam Ahmedi në hadith saktë. Nga Ebu Dherri thotë Profeti alejhi salatu ves selam, tre vetë thotë, i urren Allahu xheleshanuhu. Por tre të tjerë i urren akoma më shumë se sa këto tre të parët, Zot na ruaj. Allahu xheleshanuhu thotë, e urren thotë të riun imoral, por urren akoma më shumë plakun imoral, sepse në qoftë se ky i riu e paska se është në moshën e vet, e ka një farë arsyetim, po plaku, subhanallah, me qenë imoral. E urren Allahu xheleshanuhu njeriun mendjemadh, por të varfrin mendjemadh e urren akoma më shumë, sepse nuk ka arsye me qenë mendjemadh. Qoftë se dikush që i ka i pasur, paska i pozitë, hajt e shtyka shejtoni dhe e rreka menja, i ka kushtet. Po i varfri pse duhet bëhet mendjemadh, subhanallah. E urren Allahu xheleshanuhu thot, njeriun koprac, por të pasurin që është koprac e urren edhe më shumë akoma. Allahu është është bujari më i madh subhanallah, nuk i don kopracët. Ama ata që janë të pasur, që kanë pafund dhe tregohen koprac, nuk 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 i urren Zoti xheleshanuhu. Ndërsa në hadith saktë tek Imam Muslimi thot profeti alayhi salatu wassalam, tre vet thot, të cilët thot Zoti thot nuk do t'i afrojë në ditën e gjykimit, as nuk do t'i flasi, nuk do i komunikojë fare, as nuk do ja hedhi vështrimin, për ta ka dënim të dhembshëm thot profeti alayhi salatu wassalam thot Plaku imoral, gjithashtu thotë një pushtetar ose mbreti gënjeshtar, që s'e ka të nevojshme me rrejt, se rreh dikush nga halli po themi, nuk është e mirë, e ndalume është edhe ajo. Po dikush që ka pushtet i ka gjithë mirë me rrejt, subhanallah, s'e ka të nevojshme, e urren më shumë Allahu xheleshanuhu. Dhe një i varfër që është mendjemadh Zoti na rujt. O Allah ty të lutem jo Allah na fal edhe na mëshiro ti je më i madhi falës. O Allah ty të lutem jo Zot me lutjet e shpirtit edhe të zemrës ja Allah na pastro zemrën dhe shpirtin. O Allah na oriento gjithmonë për tek e mira, tek ajo që ti kënaqesh prej nesh ja Allah, që neve na e zbardh faqen në dynja edhe në ahiret. O Zot na ruj me rujtjen tate ja Allah. O Zot na ruj neve nga çdo anë ja Allah, na ruj nga ata të cilët ja Allah ngrejnë skema dhe kurthe o Zot kundra të mirës. Na ruj ja Allah nga ata të cilët o Zot duan që të sulmojnë të drejtën dhe duan të sulmojnë fenë tate ja Allah dhe duan të sulmojnë atë që është e mirë dhe e dobishme ja Allah dhe punojnë për të për të për, për të përhap keqen o Zot na ruj nga ata. O Allah mos i jep sukses atyre njerëzve. O Zot ty të lutem ja Allah na fal ne. Fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët dhe besimtaret. Amin. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah.